Dasma kthehet në mort në korç, dasmorit i bie të fikët dhe vdes rrugës për në spital. Një dasëm ka përfunduar në tragedi në qytetin e Korçës, pasi njëri prej dasmorve është ndjerë keq dhe më pas ka ndruar jetë rrugës për në spital. Ngjarja ka ndodhur pak para mesnate, ku njëri prej dasmorve fillimisht i ka rënë të fikët dhe më pas ka ndruar jetë. Me njëherë, pasi u ndje keq, të pranishmit e kanë dërguar me urgjencë dasmorin në spitalin e qytetit për t'i dhënë ndihmën e nevojshme mjekësore, por mjekët kanë deklaruar se s'mund të bënin asgjë, pasi viktima kishte ndruar jetë gjatë rrugës. Burime nga policia e Korçës bëjnë me dije se viktima ishte rreth moshës 40 vjeç, ndërsa nuk dihet ende se çfarë lidhje kishte me çiftin që martoi. Sipas bluzave të bardha, në spitalin e Korçës shkak për vdekjen e tij është bërë një atak kardiak.